Shokon ekspertja, edhe nëse burri ju rre, duhet t'i puthni këmbët. Një deklaratë e një eksperte e martesash ka shkaktuar debat të madh në Iran, duke detyruar televizionin që të fshi emisionin ku u transmetua. Bëhet fjalë për një ekspertë martesash e cila në emision është shprehur se gratë duhet t'i puthin këmbët burrave, edhe nëse ata janë të droguar apo i rrahin. Një të premte në mbrëmje kur burri juaj të jetë duke pushuar në divan, vendosni një legen poshtë këmbëve të tyre. Ngadal, bëjeni një masazh këmbëve, thajeni me një peshqir dhe në fund puthini këmbët e tyre, deklaroi ekspertja në intervistën e saj. Një trajtim i tillë me ujë me trëndafila, krip ose qumësht do i mbaj burrat tuaj të karikuar për një muaj, edhe nëse burri juaj është i varur nga droga apo ju rre, thjesht bëheni dhe do të shihni mrekullinë në jetën tuaj, vijoj më pas ajo. Një deklaratë e tillë ka shkaktuar debat të madh në Iran. Televizioni është detyruar të fshijë emisionin, ndërsa deklarata e saj është ironizuar së shumti në mediat sociale. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.